Në kuadrë të rritjes së sigurisë së të rinjve, në të gjitha shkollat e arsimit para universitar, Ministria e Brendshme ka propozuar masa të reja për krimet që kryhen në perimetrin e sigurisë së shkollave. Ndryshimet e kodit penal janë përqendruar te dhuna seksuale, pornografia në shkolla si dhe shitja apo përdorimi i drograve. Konkretisht, në rast se dhuna seksuale ndodh në mjediset ose në perimetrin e sigurisë së shkollës së të, të dëmtuarit, autori dënohet me 5 deri në 10 vite burg. Projekt ligji parashikon ndryshime edhe në nenin 117 për pornografin, me dënime që shkojnë deri në 15 vite burg. Në nenin 117, pas paragrafit të parë shtohet paragrafi me këtë përmbajtje. Kur kjo vepër kryhet në mjediset e një institucioni arsimor ose në perimetrin e sigurisë së tij, dënohet me burgim nga 3 deri në 5 vjet. Pas paragrafit të tretë shtohet paragrafi me këtë përmbajtje. Rekrutimi, përdorimi, shtrëngimi ose bindje e një të mituri për të marrë pjesë në shfaqje pornografike, kur kryet në mjediset e një institucioni arsimor ose në perimetrin e sigurisë të ti, dënohet me burgim nga 7 deri në 15 vjetë. Rëndes penale ka dhe për personat që mbajnë armë në shkolla po në perimetrin e sigurisë, teksa dënimi minimal njës nga 3 vite burg për thikat, dërsa maksimali në 10 vite burg. Ashpërsim të ligjit ka dhe për prodhimin dhe shqitjen e narkotikve. Kur kjo dhe për penale kryet në mjediset e një institucioni arsimor ose në perimetrin e sigurisë të ti, dënohet me burgim nga 7 deri në 15 vjet. Kur nxitja apo injektimi i detyruar bëhet ndaj fëmijëve ose në mjediset e një institucioni arsimor ose në perimetrin e sigurisë së tij, në institucione penale, sportive apo të çdo veprimtarie tjetër shoqërore, dënohet me burgim jo më pak se 15 vjet. Me perimetër të sigurisë kuptohen të gjitha ato mjedise fizike në afërsi të institucionave arsimore të cilat frekuentohen zakonisht ose në shdo rast potencialisht nga fëmijët anëzënsi të e këtyre institucioneve arsimore. Për ndryshimet e propozuare, reagoj dhe Ministri i Brendshëm Taulant Bala, i cili deklaroj se ndryshimet do të rrisin sigurin e fëmijëve. Jam i bindur se këto ndryshime në kodin penal do të kontribuajnë në rritjen e siguris për andalimin e kriminalitetit dhe shmangjen e rezikut për jetën dhe shëndetin e fëmijëve dhe të rinjëve tanë në të gjitha ato mjedise brenda dhe përreth shkollave të frekuentura për tyre. Për përbëzimet për ndryshimet në kodin penal, Taulant Bala ka njoftuar dhe Ministrin e Drejtsi Sulsimanja, të cilin e një me 13 nene të cilat kërkohet të ndryshohen.